Miq të dashur, mirë se vini në Sekrete VIP-ash. Do të ndajmë së bashku gjatë ditës së sotme disa nga lajmet më të klikuara. Dhe ja tek e kemi një nga çiftet më të përfolur, më të bukur, është Sara dhe DJ PM, ku thuhet se së shpejti do të bëhen prindër. Se çfarë ka ndodhur, e ndjekim një material të shkurtër. Keni komentuar shumë në rrjetet sociale, ndoshta vërtet janë në pritje të një fëmije, por nuk duan ta bëjnë publike. E ndjekim. Sara Berisha dhe DJ PM prej më shumë se një viti ka nisur një lidhje dashurie me njëri tjetrin, ku u njohën dhe u dashuruan në Big Brother VIP. Çifti e vazhduan lidhjen edhe pas daljes nga shtëpia, ndërsa shpesh ndajnë me ndjekësit e tyre momente mjaft romantike me njëri tjetrin. Së fundmi kudo po çarkullonin lajme se Sara dhe PM janë në pritje të një fëmije dhe nuk është hera e parë që është aluduar një gjë e tillë. Ka mjaftuar një foto me barkun pak sa të fryrë dhe të gjithë njerëzit mendojnë se influenceria është atzën. Së fundmi motra e Sarës, Ditea, ka postuar në Instagram një foto së bashku, ndërsa komentet që Sara është në pritje të ëmbël ishin të shumta. Barku i Sarës tregon që mbase jeni tre, ka komentuar një fanse: "Në fakt jemi katër si i kabinja, kjo është përgjigje me ironi Ditea, duke u avën ka paku një herë mirë aludimeve se motra e saj është atzën."